Dre, o, ngo, unë po i shoh deputet aty, i shoh SMS-at që ja dërgon ajo. Ta nuk flasin pa mesazhat e saj. Strategjia tyne për të kap KPK-n, strategjia tyne për të kap Këshillin e Pavarur mbi Kyqësh, strategjia tyne për të kap KPMM-n e medjave, është strategji puro perfide e sistemeve autoritare. Autoritare. Fillon me sistemin e drejtësisë, fillon me administratën e shtetit. Po stigmatizohet pak zonja Mihali Thuti që është një jo, superwoman, kështu jo, që. Jo, në fakt unë mendoj që duhet diskutohet edhe më shumë. Fuqia e saj, sepse po të kish pas legitimitet institucional, po të shon ministre, po të kish qenë zëvendës kryeministre, kryeministre, nuk kishëm fol kështu. Për rolin e saj, ka mujtë me qenë shumë e fort mrena institucionëve. Po që mundet mu për një shtetë ashtë e ujë kryeministre, Zotis Selbona? E ka morë shtetësin e Kosovës. Ja kanë dhënë procedura për shpejtume, e kanë bërë shtetës të Kosovës. Shpedisho. Nuk është problem, jo, e kanë bërë procedura që veç Bjosa Osmani e dinë. Se si. A më unë them, mënyra se si, ka funksion... Ajo e përna e këthejnë bëgjën për Miladin Popovicit që ja u kanë qukë. Paradoxalit me ndohet që një parti politike cila edhe në marveshet e koalicioneve e pat bo me do talin 50% bordeve meriti, 50% bordeve i marune, me akuzu një parti momentale që po ban kapjet... Ka fjane për marveshje për dëkëllë dhe këtë. Kur? Po ta ju në thyrën që ato? Po kur në kone, pelasve, drejtojnë. Kur këni bashkë qeverisë? Jo, e kimet njime. A me të qështë, jo mërë me të qështë që shflet dhe i tash. Në Zvicër së përnojnë, apo do me emna, ku shokon guvernator, ku shokon zavez në guvernatori, ati guvernatori, që shokon i PDK. Ku shokon komandant policie, ku shokado Kena mba mendje kësi historiko-politike, me thonë. E dim sa që ka ndohë. Prandaj, është hipokrizi, ose është, si me thonë, tendencë kotë me shti dikon me të besu që ti e ki për një me kritikën parimore, kundrejt kësoj qeverije që po i kap ka institucionet, po i zapoj ka institucionet, kur ka qenë politika jote me do tallin për borde. Gënjeshtër. Ka një gënjeshtër. Që unë jam gënjeshtori. Po më vjen keq. Kopshi ju të vërtetit që unë publikisht e gënjej. Është hera e tretë që e thash, po gjej fjalë tjetër me zëvendësim. Ani doni mos gjoj. Përbes, më thon nuk më thut vërtetë. Gënjeshtër. S'po them gënjeshtër. Nuk më thut vërtetë. Çfarë bazi? Po duhet bërë me pas argumente për këtë gjona ku të flet njëri, nuk flisim. Po vetëm Selmala e një marrëveshje që pati ekzistuar atë LDK PDK për çështjen e borde, ndarjen e borde. Ka qenë shumë ka ekzistu si pika shtot. Ka posibje atë pasere se shmove nuk ka qenë pjesë e lidhës demokratike të Kosovës. Nuk keni qenë... Në kuvend Kosovës, një gjoj di, që diskutimet më të mëdhaja mes vetëvendosës dhe PDK-s bën, kush për i kap dhe kush për i qkap institucionet. Vetëvendosës dhe PDK-s? Po, nuk flasin me neve, kur. Se që jam i bindun... Ju nuk keni hisedar në... Jam i bindun që hisja LDK-s në këto procese ka qenë minimaliste. Jam i bindun në institucionet kërësore për flasë. Mos flasëm për vend e punë, kështu, sepse ky vend është i vogël, gjithë kush ka një dorë. Po s'mund ta mohoni që ka patur. Marrëveshje të shkruame të ndarjes së për C postëve, kur s'ka ekzistuar. A keni ndarë bordet në Prishtinë, drejton? Kjo është çështje e fres. Ai të folëm për mamush tash po shkojmë. Na duhet për nivel nacional vetëm të lutem. Po jep të fol për Ama çolak, se bën çfarë është bën çfarë po nuk diskutohet. Se është barometër një alternative qeverisë, apo jo? Ja, nuk diskutohet. Kështu që është ashtu. Tash unë e di që LDK është pak më but kështu në kuptimin e kontrollit. Më thonë ajo janë parti më demokratike. Do të më pranu. Do të më qenë korrekt. Por që këshyrin ta më të kontrollu, do më thonë e bëjnë. Po VV-ja, PDK-ja, ata janë ekstrem. Do më thonë ata kanë sistem kontrollit. Këta pak më të but janë, po edhe këta shkojnë me këtë butësinë e tyne, kanë kontroll çfarë sa mujnë. Do më thonë ka kallëzuar rasti puna më dot. LDK-ja ka soft power, kështu të shumë të etabluar. Ku përnojmë na? Dhe më thonë, madje edhe me vëvën, kënë bashkëpunu për qështën e pronave. Për kriminalitet, zote Gashi, nëse nuk e din që janë jagat e bardha, nëse ti të vujtë për lëtë kënë për kriminalitet, atëherë, thuj burë, kush janë ata njerëz? Apo veç jemë su me folë gjështu? Kush është jagat e bardha lëtë kënë? Jo, jo, vysh po thamë jagat e bardha, tendenca me më shef, kush është jagat e bardha lëtë kënë? Po stja pa jam namorën e ty se si janë prokuror këto? Shkota ata prokuror që abidin qysh janë konë aty e që po dhuqë që 3 vjetë, që 22 mujë këna me të pa prokuror. Sigurisht ajë prokurori që ka i gratu qiqit, fletaresin, apo?
Për që ato po banë propagandë, prandaj kauza nuk qëndrojnë. Gaqë edhe akuza kështu... Kuturus. Jo, edhe akuza pa ja thënë emrin edhe pa ja adresuar, besë që nuk do duhet kështë e vend në studio televizive, apo jo? Jo studio televizive, asë diskursi publiko... Analizat tash që se na e rujna për hatët të koreksis, koreksim politike, po. Jo, për hatët të koreksis, jo. Kjo ka qenë... Jo, unë jam... I thtar edhe i korekcis, por edhe i adresimit problemit. Kure theme diçka, thua e, shemull... Me fakte. Në një shëshmi të hapon. Lerim gashë kushtrim sadiku e ka po këtë, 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 këtë. Zoti kushtrim, zoti kushtrim. Me shengu ku fojtu një haka dhe bardha. Po shka kalon pa bo, LDK-ja. Përmend diçka. Ku shokon për krasi kryesori pushtetit të PDK-s që nga fillimi, prej ati votimi me e-mail, kërë ngrishin do një kënë zhag, me nëzirë. A e ka marrë 50% pjesa tjetër? Po, a e ka marrë 50%? A ka qenë ndëshkim? Po, dhe këta ka me pagu isën e vetë, qëtë se kesh menajojnë. Po, ne prandaj po vlasim. Prandaj ku qëtë këta, se këta... Që ju po thoni që ende duhet të paguajnë qmimin dhe kjo? Po, s'ko, a pja harrojnë, a në s'pja përmenu. Jo, jo, po... A ty kjo si sot do vetë vendosja pushtet, njëse re u vetë vendosja pushtetin, edhe vjen i driton Selmana i vetë vendosjes, edhe thot ati shka mos na përmeni njeve se marrë është me na përmen na që këna u pushtetin këtu për qeverisin tonë të keqe. Ama ga kjo për i vjen shkarkohet opozita. Po, jo, s'ko shka shkarkohet opozita. Oshte, opozita është për po. Ta shkurë kemë opozita. Në dëkëja, ku të vjen në se mbaqë atu. Apo i bje që unë jam duke e mbështetur opozita. Jo, se folin tash për njësën në zonë. Në parim unë e pajtona me Matoshin kur thotë, fatin, opozito kjo dhe në atut me po që ka që opozit. Ju pajtone me Matoshin? Po, pajtona në këtë rasë, por na dhe du të arrujnë. Kështë që ka lajmë, që ka lajmë dërgëmbar. Një veteran i politikës duhet të arrujmë sharmin e demokracisë. E qërem kërëziu të cilën po? Dhe sharmin e demokracisë është edhe opozit përje. Legendar. Na këtu nuk e nami anëzirë sytë njën i tjetrit edhe armik përbetum me një zilit madhe. Po... Për dritonin a për rezen që s'ko kanë, asë është problemi, mund me kanë edhe të vetë vendosis të tilë. Por problemi është që mos në ashesin dush për gogla, kur puna që ndronë kështu. Në që se në ndërtojmë analizë për punën dhe mos punën e vetëvendosjes, zonja Krasniqe dhe zoti Selmanaj nuk kanë orë këto me qitë hi e terë për vetëvendosjen, por me dhonë këto që shkruun titulli LDK për Ballkurtin. Jo për Ballkurtin, me qitë fatorin për të statë. Pyetja e ishte kush është Kurti, unë me thunë thash Kurti është Halil Matoshi. Nga kravë tjetër. Këtë asë po e lujë ullin e pushtetit, a? Po, për ta shtetë, ju jeni pushteti 4 gjithdo herë, Matoshi gjithë. Në një shoqëni të hapun, demokratike, kur dikur studio fletë me kësi qasje, ku fletë me kashletësia, jakat e bardha, kriminaliteti këto, ishdo ashtë jashtë më prit për prokurorëve. Ani. Mi thonë, hajde brebur i botës, po veqet e fjallë që bëjthu. Po këtu qa që ka devalvu fjallëa publike, hajde bre se fole që është të palidhi. Po zbanë qëtu. A fjallëa publike, se vepra publike s'ka devalvu, zoti Selmona, në qeveriset e kaluara, apo? Ose edhe në këtë qeverisje, qofte thonë. Nëse dënë me furë, parimisht për në flasë. Po parimisht për flasë. Po nëse cilën qeveri. Parimisht për flasë. Kjo dukuri nuk ka qenë... Cilën dukuri? Me etiketu pa qenë, a? Pesh një sekundë, bre. Po se përshka qeverisje së mirë. Në të gjitha qeverit ka pas elementet të tila të veprimeve të autoritetet e publike që si shdo është me i ba. Dhe na... I dhut me i thira dhe sëtë dhe njësër e kur do, institucionem djekëse që kur do, kush do, që një cent e ka vjetë sa i shoqënije, mëse pas dritën kur. Por nuk flitët kështu si... Po cilën institucion e drejtësis? A ti qysh, ideja... Në ato që në raporte marë kredibile ndërkomtare, thuë që se eksistojna, po tu vish drejtësis ka pas zoti Selmanaj. Vish drejtësi, vish sistem drejtësis ka pas. E ta shko? Po ta shpo mundet se ti dhe gjykata kushtetuse është bo gardioni i vetëm. Spo mundet me shku për para me diku. E gjykata kushtetuse? Asë rishikimi funksionat. Se po përdori gjykata kushtetuse si parti politike opozitare. E gjykata kushtetuse për e nalë zedhe një krye prokurori që njëse dy muja? Jo, krye prokurori edhe partit politike opozitare. Penalin, e? Për motive krejt me skine, penalin me arë një krye prokuror që se ka heflet arrestet atë qiqe. Ka pru drejtësia dhere aty që me ta cilcu prej departamentit, Amerikan shtetit, e të poshtë si të kapun të dështuar jo funksionale. Do thot që s'ka pru drejtësin këtë vend. Edhe këto e dim sigurisht, nështë ta mos pëton me mbrojt, drejton drejtësin në kuso. Rezë e krasni që ka reagim. Veç pa, më falë, Rezë, nëse kam bjën tonë. Po. Prej 2 mitës në Kosovë,